14 qershor, çohuni, luftoni për kombin tuaj. Moto e Bill O'Reilly-t madh, por dhe Fokusit jo të vogël. Një ngjarje historike, madhështore, e mrekullueshme për radikalët e majtë komunistët socialistët amerikanë. Martohet me bujë në Long Island, si një mbret open gay, i cili ka bashkëjetuar për një kohë të gjatë me një afrikan-amerikan, djali i George Soros. E gjithë e majta radikale amerikane, anti-Trump, anti-amerikan, ata që janë kundër familjes, kundër kombit, ishin atje. Nga bota, New York Times nxjerr emrin e Edvin Ramës. Madje kanë qenë 4 vetë që kanë mbajtur, kanë ngritur dolli. Hillary Clinton e para, i fundit Edvini ynë. Burrat rrinë me burrat, thot një thënie e vjetër shqiptare. Të pa burrët jo. Pse nuk guxon ta thot që nuk le foto pa nxjerrë në Facebook? Nga kush frikësohet Edvin Rama, i cili ka ditë që pushon në plazhet luksoze të Hamptons, ku janë vilat e Soros. Aty kanë qenë autokolona me SUV të zeza, si ato filmat mafioz, pa fund. Hillary Clinton and Bill Clinton. Kamala Harris, me burrin e saj. Chuck Schumer dhe figurat tjera të cilët vazhdojnë dhe hedhin miliona, miliona dollar kundra Amerikës, kundra kombit amerikan, kundra familjes, kundra presidenti Trump. Presidenti Trump dje kishte datëlindjen, ja urojmë dhe 100, që përkoi me 250 vjetorin e ushtrisë amerikane dhe organizoi një paradë. Një paradë e thjeshtë edhe pse mund të ketë kushtuar 70 milion dollar. Sepse kur ka qenë në një vizitë në Francë, është impresionuar nga parada ushtarake francezëve. Natyrisht ajo paradë nuk është si paradat e kohës tonë, paradat ushtarake në Kore, në Kinë, në Rusi, ku ne brezi im e mban mend se sa muaj bënim ushtrime për të bërë atë parakalim disa sekondesh para liderit të madh. Jo, ushtarët dje në Amerikë parakalonin lehtë. Dhe si kundrapunkt të kësaj, ishin organizuar 1500 protesta No Kings, të sponsorizuar nga fytyra e pështirë që martoi dje. Dhe pati dy ceremonira, Edvini do të ketë qenë dhe një ditë përpara, sepse gruaja e cila ka qenë martuar me një kongresmen dhe kanë qenë ndihmëse Hillary Clinton, djali i saj 13 vjeçar është parë duke biseduar me Hillary gjatë dasmës të nënës, sipas ritit musliman. Ndërsa dhëndri open gay dikur haptas sipas ritit hebre. Por të dy vinë nga familje të shkatërruara. Ajo e divorcuar më parë, i ati këtij, e jëma këtij që ka, i ka hapur vilën. Ajo që më bën përshtypje që nga e gjeti Rama shok, mik, vlla, çfarë e lidh me këtë? Ka të drejtë opozita shqiptare që thotë që Sorosi ka bërë çdo gjë kundër saj. Absolutisht. Unë kthehem pas në 1997. Nuk kishte zot që Edi Rama të botonte te editoriali New York Times, sponsorizuar nga Soros dhe nga lobi grek, që na luftonin aq shumë. Nuk vdiq Shqipëria dhe shqiptarët në 97-ën. Vdiqën u vranë shumë. U ringrit përsëri PD-ja. Siç do të ngrihet përsëri. Edi Rama përfaqëson kulisat më të ndyra antishqiptare. Ata që e sollën nga llumi i Parisit tek editoriali New York Times dhe tani që kafshon dhe mban peng Shqipërinë. Por do ta hanë oligarkët e tij, ata që ka pasuruar me miliarda dollarë, ku vetë është investitori i heshtur. Nuk ka dyshim. Janë sulur, janë sulur si luj, ujqër, lukuni, po blejnë toka, rreth Manhattanit, kanë blerë hotele, por përplasjet kanë nisur. Siç më thonë, Kushneri përsëri s'i ka hapur telefonin dhe këtu, as diku, Grinelli. Ka gjetur një pretekst të një konference të Evropës Juglindore dhe sot mund të fluturojë të kthehet në Shqipëri. Edhe pse ka menduar të rri deri në datën 17 përpara se të nisej. A udhëton si sheik ky? A vjen me atë avionin që i ka falur Erdogan? Nuk ka asnjë transparencë. Është munduar të, të mashtrojë, të spostohet, të krijojë idenë që ka qenë duke vdekur në Vjenë sëmurë, do të shtyhej, nuk do të vinte. Kryeministri i çdo vendi duhet të jetë transparent. Por kjo është një shenjë e madhe arrogance. Kur kemi një administratë të re që nuk i ka bërë asnjë urim për zgjedhjet, ka uruar popullin, ka një mesazh. Dhe çdo ditë provohet që ka qenë një farsë. Do të blejë dot Don Cesarin, Donald Trumpin, vllau, motra e Alex Soros? I don't think so. Do të ishte fundi çdo gjëje. Sepse shqiptarët janë populli më pro-amerikan, pa diskutim dhe tek republikanët ne gjejmë më shumë traditat, familjen, nderin, kombin, nacionalizmin. Te demokratët jo. Wokizm, DEI, transgender, të drejta për gejt, pa kuptim që të futen nëpër punë, atë, ajo që e pat marrë peng Amerikën, ndaj dhe Trump fitoi, por po kundërshtohet masivisht shumë, pikërisht me paratë e ndyra të George dhe Alex Sorosit, nuk e them unë, ma ka thënë Bill Clintoni, dark money, Sorosi është dënuar në Francë, i ka ikur dënimit për spekulim për informacion nga brenda për stoqet. Por ai, siç më thotë Bill O'Reilly, ka një grup të madh avokatësh që nuk fut dot senatore, kongresmene, kishte të vështirë. Kërkonte të merrte me dhunë sekretarët e shteteve, sepse në çdo shtet sekretari i shtetit organizon zgjedhjet. Po ka primary dhe të gjithë kandidatët e tij në primary primare demokrate humbin, nuk e duan. Atëherë u sul bordeve të shkollave, bordeve të prindërve dhe prokurorët dhe gjyqtarët që janë me votë. Gjithkund ku janë prokurorët e tij, nuk ka arrest dënime dhe ço në gjykatë për krime të ndryshme. Në qytetet, shtetet demokrate ku janë njerëz të Sorosit, krimet arap lart. Lidhjet me Sorosin janë të vjetra. Nuk i ngriti Edvini, që në kohën e Ramiz Alisë, nga burime të sigurta, kur Ramiz Alia ka bërë vizitën në New York, 2 ose 3 orë është zhdukur rojeve me djalin e tij. Sorosi ka marrë milionat e dollarëve të bankës shqiptare për të investuar dhe pastruar. Flitet për 350 milion dollarë. Nuk ishte rastësi që fondacionin Soros ishte si foli grenzash ose ish sigurimit ose të nomenklaturës. Aspak. A ka ndihmuar me bursa? Po. I duhet të jemi mirënjohës ata që kanë marrë bursa, pse jo? Por ka përfituar miliarda dollarë. Skema u, u zbërthye nga gjeniu mask. USAID. Ngrihet një organizatë NGO që është e tij, Fico me Company, dhe mbas kësaj kanalizohen miliarda, billions, billions, billions of dollars. Për asgjë, për asnjë arsye, ndërtohet reforma e drejtësisë në Shqipëri. Të gjitha nga këto të SPAK. Të, në qoftë se ka një case se si një shtet është kapur tërësisht nga Soros, Albania, Shqipëria ne. Do t'ja kërkoj me përulje, me modesti, Bill O'Reilly ta traktoj këtë subjekt. Është i vetmi i ashpër ndaj Sorosit, të cilit i thot me Georgi, një personazh që ka dëmtuar shumë këtë vend të madh. Ka shkatërruar Evropën. Nuk ka kufi Evropa prej Soros. Ka prishtur strukturën demografike. Dhe e kanë shporrur nga vendi i tij. Nuk e pret kush në Izrael. As në Hungari. Mos të folur pastaj Putin. dhe Kinën. Gjëja e parë që duhet bërë në Shqipëri është non grata familja Soros. Në qoftë se do të vinë demokratët ose çdo forcë e djathtë. Ne si media kaq kemi në dorë, ta demaskojmë. Sepse New York Times, ajo gazetë ultra e majtë radikale gjithashtu, e cila jepte faqen e editoriale në 97-ën, nuk u kursye ta nxirrte si nder të madh që një nga katër vetat që ngritën dolli, Hillary, vllai i Soros, editorja e Vogue, dhe kush tjetër, ai, lideri global, Edvini. Ndihem keq si shqiptar, si shqiptar amerikan. Por, fatmirësisht, si në Shqipëri dhe në Amerikë, nuk jam në krahun e antifamiljes, antikombit, antinjerëzimit, pro perversëve, jo, jam nga krahu tjetër. Krenar. Aty do të qëndroj, nuk lëviz. Edhe pse i detyruar kam qenë të largohem nga vendi im, jo vetëm nga këta që janë anti-shqiptar, anti-komb, por dhe nga grupimi, nga grupimi ynë. Dhe këto janë ato fajet, gabimet, mëkatet e mëdha që ai rri në pushtet. E turpshme. E turpshme. Sot është një ditë tjetër, është 15 qershor. E diela e tretë e qershorit është dita e baballarëve. Unë ndjehem, ndjehem më mirë sepse 15 qershori është datëlindja e tim eti. Në Amerikë nuk ka pasur ditë baballarësh festë, ka pasur vetëm dita e nënës. Në Evropë është sen Shën Gjozefi, i ati Marisë, të Jezusit. Dhe në 1900 u krijua dhe kjo festë. Baballarët për gjithkënd janë heronjtë e tyre. Ashtu ka qenë dhe im atë. Qoftë se rri e të kujtoj me detaje, si gjithkush nga brezi im dhe ju, e dini se sa shumë kanë bërë prindërit baballarët për ne, sa kanë sakrifikuar në ato kohë tollonash, çfarë mbaj mend detaje. I vogël kur shkonim në Durrës në atë ditë të diela me ato trenat që më kujtohen, me ato kabinat e drurt, me, me stola të drunjtë, aq kishte mundësi. Një kënaqësi në atë plazh me ato kabinat e dërrasta, me atë udhëtimin e largët nga Tirana. Kam qenë student kur kam filluar të jem komentator futbolli. Ëndërr e madhe. Falenderoj Ahmet Shjarin. Pa diskutim. Këtë mjeshtër të mikrofonit. Siç falenderoj Bellovën, Radën që nuk jeton, Gjergon, Grillon, Dhimitër Gjokën, regjizorin. Por që të komentoje futboll në ato rrethe ku shkoja unë, të duhet të kishe një orë dore, sahat turqisht. Një orë bënte 10.000 lekë. Ishte e pamundur. Dhe im atë më ka dhënë orën e tij. Kanë qenë orë të shtrenjta. Apo kur kostumin e parë, mbasi jam diplomuar, e hoqi, e kishte për vete. E sa e sa detaje tjera. Po më ngjezet pa fund te radhët e qumështit. Janë familjarë dhe çdo gjë, nuk ndahet, por kam respekt që nuk mbase nuk e kam shprehur. Jo, jo, jo unë por dhe shumë e shumë të tjerë. Por kur je vetë prind e kupton, kur je vetë baba e kupton. Amerika vuan sot sepse ka rënë roli i baballarëve. Father's role. Është prishur kjo strukturë. Afrikano-amerikanët, ma dëgjoni me vëmendje, mbi 70% deri në 80% rriten pa baballar. Janë out of wedlock kids, lindje jashtë martese. Shkatërrimi i familjes, i bërthamës, shkatërron ndjenjën nacionaliste dhe të hedh tek Sorosi, tek Edvin Ramat, te ata që s'duan familjen, që s'duan atdheun, që në emër të të majtës pasurohen. Miliarderë dhe japin miliona e miliarda për të varfrit për t'i mbajtur në kontroll. Ky është sistemi, për t'i mbajtur në kontroll. Ndaj e dashuron Edvini Sorosin. Kjo i bashkon. Por historia është e gjatë. Nga perversitetet, nga perversët, nga amoraliteti kanë rënë perandori shumë të mëdha. Që nga perandoria romake, kudo, veset, nuk ka se si të rri gjithë jetën dhe të sundojë në Shqipëri njeri i tillë. Njeri që na turpron, sepse është kryeministër, edhe kryeministri im, edhe pse jam shqiptar amerikan. Dhe një shenjë kaq arrogance, kur doni Trump ishte në paradën ushtarake, kryeministri i vendit tonë pozicionohet me të majtën radikale regresive amerikane. Turp. Ju përshëndes.